Dhe ishta mund t'alu tem. A e kena gjeru Ramazanin? Po. Ha? Po. Pse, për ti ke thonë që na mujnë a mu mledhë Kosovë, Shqipëria, edhe me bo Ramazan kur dush. Dëgjo, Ramazanin... Si pas te e Ramazanin nuk është jo me lindje. Jo si pas meje, jo ha? Si pas meje. Asnë janë nuk flasë si pas meje. Do të më nalë mi këshirë frazat si janë në Kur'an. Kur Zoti fletë për Ramazanin, fjala Ramazan vetëm njerë përmenët në Kur'an në jetin 185. Dhe aty është shumë bukur, shehru Ramazan. Ramazani është një muaj. Sheh edhe rëja është në fund. Ramazani është një muaj. Ramazani nuk fillon me han. Që me kuptu që Ramazani ka edhe karakter shoqëror, e marrni vesh në frazën tjetër të ajetit 185. Femen shehide. Shehide, oj shehide, sheh ditën. Kur je dëshmitar, kur sheh diçka. Do me thonë, kur e sheh se e ka shpall dikush Ramazanin brenda një muajt, atëherë kyç u angazhohet. Agjërimi si jom, nuk ka vetëm mu largu prej ushqimit dhe pijeve, po është edhe me karakter shoqëror. Çfarë keqe ka nëse Shqipëria dhe Kosova e bëjnë një Ramazan bashkarisht dhe vendosin që të gjitha aktivitetet tona shkojnë për Ministrinë e Shëndetësisë, që ka nevojë shqiptarë për pas spitalet e forta. E pse nuk po bëshe, nuk po prishe iftarin kot? Jo, ja, sot e prishe iftarin 10 minuta para, se zdo më konë me takvimin e këtyn e të këtumshin. Zdo më konë me takvimin e lajmë të rafës? Ja, unë nuk du me shku të Zotit për mes Turqijës, për mes Arabijës, për mes Pakistanit. Oh. Unë du me shku të Zotit për mes maleve tona, se Zotit ka beku këto male tona dhe ne që ti e morta shumë me histori, edhe me histori. Vim të toka. Nuk mund ne të ikmi asaj. Jemi të lidhër, ne jemi të mesi, të rrethi i parë. Aleksandri u koni këtin e trevave, u koni këtin e trevave, kësaj toke. Vim të Konstantini, u koni këtin e trevave, ka qenë edhe ai në Angli, ka qenë Aleksandri. Kje Konstantini. E kemi Justinianin, është i Shkupit që ka ndreqa ja Sofina, është e vërtetë? Vim të Gjergji. Kër vim të Gjergji ka ndodhë që ka e malën shekullin e 15 që ne nuk e di. Pra ndaj ne do të me qenë krenar me thonë që jemi populli i Gjergjit, Gjergj Kastriotit, që kër populli i Lutit, populli i Nurit, populli i Ademjasharit. Apo kupton se ka ndryshu rrethonat. Dhe nga kje aspekt unë e mendoj se ne kemi ato drejta në Kur'an mi bë vetë. Në Ramazan me bë vetë. Për shkak në më lidh me